Kryetarja Komitetit e Helsingit për të drejtet e njeri Sonja Biserko, në një intervjus për mediumi Malazia, Sarktuelno, ka thënë se përëndimi zë të të lërëjë me aventurat reja nga në e Beogradit, tek se ka shtuar se sulmi terrorisi 24 shtatorit në bajnës të zveçanit ku uvarë e shterë jafrin Bunjaku, nuk i është falur sërbis nga bashkimi Europian, por se nuk ka pasu sankcione. Fakti që përforcime të këforit u dërguan me njërë në Kosovë, të regon se përërëndimi shiga që pëtanë brej Kosovën dhe të parnalesh dojë inkursion nga Serbia. Me gjitha të, Kosovë vartë friksojnë se mund të kesh shumë surbisa nga e Beogradi. Në ratat aktuale geostrategjike, siguria është bërë prioritet për përëndimin, dhe në këtë kuptin të të parnalesh dhe përpike e të Kosovës. Kjo është një vje kuqe dhe edhe shdo të ndimi për ugratit për aventurat rrëjerë nuk do të tolerohet, ta Biserko. Ajo ka theksuar gjithashtu se në përëndim ka një perceptin se prezidenti Serbis Aleksandar Vucic do të realizoja të që ka premtuar që është zbatimi planit Franko-Gjerman për normalizimin me mardhënjeve Kosovë-Serbi. Inkursioni në njësive dhe serbe në veri të Kosovës ishte një loj alarmi se Beogradi nuk ka e qurdo nga e ti për ndarje të Kosovës. Pas i derin të njës ka patur një raport zyrtar për njëjarjen përveç mëhimi të Beogradi se ka qenjë një përfshirë. Ragimi shpeti NATO së bazë dhe BES, tregon se sot të lejot për shkallzinit dhe stabilizimi Balkanit. A i së në dëmtoj besimin e përrendimit e vuqic, po me sa duke të ndepë logaritet në të, por në rethanat të ndryshme, shtoj biserko.